السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Asim bin Thabit ishte një sahab i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Babai i tij ishte Thabit bin Qais dhe nëna quhe Shamus bin Abu Amir. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte lidhur vllazëri mes tij dhe mes Hazret Abdullah bin Jahsh në betejën e Uhudit, në momentin kur sulmi i armikut ishte jashtëzakonisht i ashpër dhe muslimanët ishin u shpërndan. Atëherë ishte Hazret Asimi që u tregua i qëndrueshëm pranë të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe ai bëri ben për vdekje përpara profetit sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte disa shigjetar dhe njëri prej tyre ishte edhe Hazret Asimi. Ai mori pjesë edhe në betejën e Bedrit, vinte nga fisi Aus. Në ditën e Bedrit, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pyeti sahabët që kur të përballeni me armikun, si do të luftoni? Atëherë Hazret Asimi tha që o i dërguari i Allahut, kur ushtria kundërshtare do të mbërri aq sa ne mund të qëllojmë me shigjetat, do t'i qëllojmë me shigjetat. Kur do të afrohet më shumë edhe ne mund t'i qëllojmë me gur, do t'i qëllojmë me gur. Kur edhe në atë kohë Asimi kishte ngritur 2-3 gurza në dorë dhe kur ajo ushtri pra në afrohet derisa ne t'i qëllojmë me ushtat, ne do të qëllojmë me ushtat. Kur edhe ushtat nuk do të funksionojnë, atëherë do të sulmojmë me shpatat. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që kështu duhet të bëhet lufta. Edhe u tha sahabëve që le të bëni betejën, le ta zhvilloni betejën, pra le ta zhvillojnë betejën ashtu siç tha Asimi. Në atë kohë njerëzit nuk kanë pasur pushk, por me shigjetat dhe me shpatat luftonin. Jo si në kohën e sotme kur bombardohen përmes avioneve dhe vrasin edhe njerëz të pafajshëm, madje edhe fëmijë. Një jo musliman shkruaj një libër rreth profetit sallallahu alaihi wasallam dhe duke përshkruar betejat e tij thotë që njerëzit më kot akuzojnë Muhammedin që sallallahu alaihi wasallam për betejat e tij, por në betejat e tij janë vrarë ndoshta
disa qindra njerëz, por ju, pra duke u drejtuar superfuqive, thot, ju që më thoni se jeni paqëdashës, keni vrarë miliona njerëz dhe si jep referencën e betejës luftës dytë botërore ku 70 milion njerëz janë vrarë dhe shumica e tyre ishin civil. Sot për fat keq edhe muslimanët po marrin ndihmë pikërisht nga këta njerëz dhe pa dallim vrasin muslimanët e tjerë edhe njerëz të pafajshëm ndërta. Dhe në vend që të vepronin siç vepronte profeti sallallahu alaihi wasallam, që të sulmonin vetëm armikun kur armiku të afrohe, edhe muslimanët e sotëm i vrasin fëmijët e pafajshëm që shikojmë sot. Në një rrëfim përmendet që Hazrat Aliu radhiyallahu anhu pas betejës së Uhudit u kthye në shtëpi dhe shpata e tij ishte shtrembruar për shkak të sulmeve, goditjeve që kishte marrë. I tha Hazrat Fatimas, mbajni këtë shpatë sepse ishte shumë e dobishme për mua. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha Hazrat Aliut që ti me të vërtet ke treguar mjeshtëri me shpatën tënde, por jo vetëm ti, edhe Sehel bin Hanif, edhe Abu Dejana, edhe Asim bin Sabit, edhe Harith bin Sama, gjithashtu rrëfyen trimëri të jashtëzakonshme me shpatat e tyre. Në një rrëfim tjetër përmendet që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam foli me një ndër të burgosurit e Bedrit, i cili ishte Abu Ghazza Amr bin Abdullah. Ai ishte edhe poet dhe ai u lut profetit, o i dërguari Allahut, o Muhammed, thoshte, un kam 5 vajza dhe nuk kam askën që të kujdese për to, kështu që më liro. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e liroi dhe nuk ja mori as shpërblesën. Dhe ai atëherë bëri ben, duke thënë se unë po bëj bet të fortë që nuk do të ndihmoj armikun tënd, o Muhammed, dhe as nuk do të luftoj me ty ndonjëherë. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam për shkak të kësaj besë, edhe për shkak të gjendjes së vajzave të tij, e liroi pa i kërkuar shpërblesë. Por kur ai erdhi në Mekë, nga Kurejshët erdhi Safwan bin Umayya tek ai dhe i tha, hajde do të vish me ne në betejë kundër Muhamedit, edhe do t'i nxitësh të tjerët që të na bashkohen. Ai ja përmendi ben që kishte bërë profetit dhe duke thënë që ai më bëri këtë favor dhe këtë favor si ka bërë askujt tjetër përveç meje. Atëherë Safwani i tha që nëse ti do të vritesh, unë do të bëhem kujdestar i vajzave të tua dhe do t'i mbaj ato sikur vajzat e mia, edhe nëse ti do të mbetesh i gjallë, do të jap pasuri të madhe. Abu Ghazza pati lakmi për shkak të kësaj oferte edhe e prishi ben, e shkeli ben dhe filloi të ngërmonte, të nxiste njerëzit e tjerë, kurejshet e tjerë dhe fiset e tjera arabe që të vinin për luftë kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe jo vetëm kaq, por edhe vetë mori pjesë në këtë betejë, pra që ishte beteja e Uhudit. Më pas përsëri ai ra rob dhe askush tjetër nga kurejshet nuk u burgos përveç Abu Ghazzas. Kur u ka profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti pse e shkeli besën, atëherë ai tha, o i dërguari i Allahut, isha i detyruar, të lutem më bëj favor se kam vajza. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha se unë ta kisha liruar më përpara edhe të kam bërë mirësi për shkak të besë që kishe bërë dhe për shkak të vajzave që kishe për të kujdesur. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam tha se tani më jo, pasha Allahun nuk do të lejoj ty që të shëtisësh në Mekë dhe të thuash e kam mashtruar Muhamedin 2 herë. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, besimtari nuk pickohet 2 herë nga e njëjta goje.
dhe më pas e urdhëroi Asim bin Thabitin që të vriste. Dhe Asim bin Thabitin e vrau me shpatën e tij. Pra, pas gjithë këtyre mizorive dhe pas gjitha këtyre shkeljeve, profeti sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë ndokujt një dënim të tillë. Prap njerëzit akuzojnë profetin sallallahu alaihi wasallam se ai gjoja kishte bërë mizori. Këtë ditë politikani holandez Wilder është i angazhuar për ta sulmuar në mënyrë më të ulët figurën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ata vetë ta shikojnë në vendin e tyre të na sjellin shembuj të tillë të faljes, atëherë mund të themi që ndoshta akuzat e tyre mund të kenë në një peshë, por ata nuk mund të sjellin dot shembuj të tillë. Hazrat Asimi përmendet edhe në lidhje me ngjarjen e regjias. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi në librin e tij Sirat Khatamun Nabiyyin e përshkruan këtë ngjarje. Ai thotë që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në muajin Safar të vitit 4 pas hijretit përgatiti një qet prej 10 sahabësh dhe Asim bin Thabitin e caktoi komandant dhe i porositi që të shkonin afër Mekës dhe të merrnin informacione të Kurejshve dhe pastaj të ktheheshin në Medinë. Pa u nisur kjo qet nga Medina, erdhën disa njerëz nga fisi Ail dhe Qara dhe i kërkuan profetit që ne kemi disa njerëz që dëshirojnë të mësojnë Islamin. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam atë qet që e kishte përgatitur për të marrë informacione të armikut nuk e nisi dhe për duke u gëzuar nga kërkesa e këtyre të ardhurve, këtë qet dërgoi në shërbim të tyre, që ata të shkonin dhe t'u mësonin Islamin atyre që donin. Por më vonë u kuptua që këta ishin gënjeshtar dhe ata i kishte nxitur të Benu Lahjanit dhe të cilët donin të hakmereshin për vrasjen e kryetarit të tyre dhe ata i kishin kërkuar këtyre dy fiseve që ta sillin muslimanët jashtë Medinës dhe i kishin thënë që do të jepnin në këmbim shumë deve. Kur këta njerëz mbritën, pra dolën nga Medina dhe mbritën mes Asfanit dhe Mekës, atëherë ata i njoftuan njerëzit e fisit Benu Lahjan dhe u thanë hajdeni edhe sulmojni armikun tuaj. 200 ushtar, 100 për e tyre ishin shigjetar, u nisën edhe mbritën në vendin e quajtur Regji dhe atëherë 10 muslimanët e kuptuan pusin dhe muslimanët që nuk kishin marrë mësimin të ktheheshin duke treguar shpinën, me njëherë u ngjitën një kodër dhe u rreshtuan për të përballur me 200 ushtar. Mohuesit nuk kishin problem të gënjenin edhe u thanë muslimanëve zbrisni, ne do t'ju lirojmë, por Asimi tha se jo, nuk do t'ju besojmë. Atëherë ata filluan të qellonin me shigjetat. Atëherë Asimi duke ngritur kokën drejt qiellit tha: "O Allah, ti shikon gjendjen tonë. Çoja lajmin ton tek i dërguari jot." Hazrat Asimi, duke luftuar me një armik të pabesë, ra dëshmor. Ai thotë që në lidhje me këtë ngjarje, gjithashtu thuhet që kur Mekasit morën lajmin që ata që ranë dëshmor, pra nga këta 10 besimtar musliman, njëri ishte pikërisht Asim bin Thabiti dhe ai kishte vrarë një kryetar të tyre në betejën e Bedrit. Atëherë ata i kërkuan që ta sillnin kokën ose ndonjë prej gjymtyrëve të tij që ata ta qetësonin ndjenjen e tyre të hakmarrjes.
Në një rrëfim tjetër përmendet që Asimi atë kryetarin që kishte vrarë në betejën e Bedrit, nana e ati kishte bërë be që do ta vriste vrasjen e djalit të tij dhe do të pinte raki në kafkën e tij. Por Zoti bëri një plan që kur këta mbritën tek kufoma e Asimit, atë e kishin rrethuar pra kufomën bletat dhe grerzat. Ata u munduan shumë, u përpoqën shumë që të largoheshin ato bletat dhe grerzat, por më kot dhe më në fund u kthyen në darkë dhe më pas filloi një furtunë dhe shi në mënyrë kaq të fuqishme saqë furtuna e largoi nga vendi kufomën e Asimit. Thuhet që Asimi kishte bërë be kur u bë musliman që kur nuk do të merre me ritet e idhujtarisë dhe as nuk do të prekte idhujtarët me dorë. Hazrat Umeri radiallahu anhu kur mori vesh për këtë ngjarje tha që sa shumë Zoti i Madhërisëm kujdeset edhe për ndjenjat e robërve të tij, saqë e bëri Asimin që ta plotësonte ben edhe pas vdekjes. Hazrat Asimi radiallahu anhu gjithashtu njihet si Hamiu Dubr, domethënë një që e shpëtuan bletat dhe grerzat. Pra kështu Allahu i Madhërisëm e shpëtoi kufomën e tij përmes bletave dhe grerzave. Pasi ran dëshmor këta 10 musliman i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në Medinë, për një muaj rresht lexoi kunutin në namazin e sabahut dhe mallkoi fisin e Rihel, Zakwan dhe Banu Lihyan. Në një rrëfim tjetër thuhet se Hazrat Asimi në momentet e fundit lexonte këto vargje Al-mautu haqqun wal hayatu batilun dhe përkthimi i dy vargjeve tjera. Domethënë vdekja është e vërtet, jeta është e rreme dhe do të bëhet ajo që ka vendosur Zoti për njeriu, ndërsa njeriu është i obliguar ta pranojë vendimin e Zotit. Kur Asimi i mbaruan shigjetat, ai filloi të luftonte me hanxharin dhe më pas nxori dhe shpatën dhe kështu ra dëshmor. Sahabi i dytë që do të përmend sot është Hazrat Sahal bin Hunayf Ansari, që ishte i biri i Hunayfit, e ama quhe Hind bin Rafi. Nga e ama ai kishte edhe dy vëllezër, Abdullah dhe Nomanin, dhe djemtë e tij ishin Asad, Usman dhe Saadi. Fëmijët e Sahalit qëndruan në Medinë dhe pastaj edhe në Bagdad. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam lidhi vllazëri mes tij dhe Hazrat Aliut. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe pas kësaj në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Sahal bin Hunayf ishte një ndër sahabët kryesor të sahabëve të profetit, por ekonomikisht ai ishte në gjendje të dobët. Hazrat Abu Uyaina tregon që pra Zuri thot që Hazrat Abu Uyaina thot që unë dëgjova Zehriun duke thënë që pra i cili thoshte se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur shpërndau plaçkat e Banu Nadirit, nga ensarët nuk i ka dhënë askujt tjetër përveç Sehelit dhe Abu Dujana, sepse ata ishin shumë të varfër. Ibn Ishaku thot që pas mërgimit të profetit sallallahu alaihi wasallam, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam la Hazrat Aliun, i cili qëndroi 3 ditë dhe 3 net për të kthyer amanetet njerëzve të cilat i kishin lënë tek profeti sallallahu alaihi wasallam. Më pas i dërguari Hazrat Aliu radhiyallahu anhu
erdhi në Medinë dhe qëndroi tek Kulsum bin Hadamit dhe gjatë udhëtimit ai qëndroi 2 net edhe në Quba. Hazrat Aliu tregon që në Quba ai pa një grua muslimane që nuk kishte burr. Dhe unë pash një herë që erdhi një njeri dhe trokiti në derë dhe ajo doli dhe ky njeri, ky burr i dha disa gjëra asaj gruaje dhe ajo i mori. Unë rash në dyshim dhe pastaj shkova tek ajo grua dhe e pyeta se kështu kishte parë edhe 2-3 herë. Dhe i thash se ti je një grua muslimane dhe ti nuk ke burr, çfarë lidhje ke me atë njeri? Pra, çfarë po bën bashkë me atë burr në kohët e natës? Atëherë ajo grua tha që ai njeri është Sahal bin Hunayfi dhe ai e di që un jam një grua vetëm, e kështu që kur perëndon dielli gjatë natës, ai mi sjell idhujt e njerëzve të tij, i thyen edhe mi sjell këtu në mënyrë që un pastaj t'i djeg ato. Dhe Hazrat Ibn Ishaqi thotë që Hazrat Aliu radhiyallahu anhu deri në fund të jetës Sahal bin Hunayfit e përmendte këtë ngjarje, pra duke treguar se çfarë strategjie ai kishte hartuar për të larguar idhujtarin nga njerëzit e fisit të tij. Hazrat Sahal bin Hunayf ishte një nga ata njerëzit e mëdhenj të cilët u treguan të qëndrueshëm në betejën e Uhudit. Atë ditë ai bëri be përpara profetit sallallahu alaihi wasallam për vdekje dhe qëndroi si një mburoje përpara tij kur armiku sulmoi fuqimisht dhe muslimanët u shpërndan. Atëherë ai qëlloi armikun me shigjetat. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thoshte nabilu sahlan fa innahu sahl, që jepi ani shigjetat Sahlit sepse ai është mjeshtër shigjetar. Thuhet gjithashtu që Ghazuli ishte një shtizar i Zoti hebre dhe ai qëllonte me shtizën e tij deri atje ku të tjerët nuk e qëllonin dot. Gjatë kohës kur Banu Nazir ishin të rrethuar, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte vendosur në një çadër dhe një natë erdhi pra Ghazuli qëlloi me shtizën e tij edhe ajo mbriti deri tek çadra e profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti i porositi sahabët që ta ndronin vendin e çadrës. Më pas Hazrat Aliu nisi në kërkim të Ghazulit dhe bashkë me disa musliman e pan atë i cili ishte nisur për të vrarë një ndër krerët e muslimanëve. Hazrat Aliu e zuri dhe e vrau dhe solli kokën tek profeti sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit që ishin bashkë me të ja mbathën. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dërgoi një qet po në komandantin e Hazrat Aliut me 10 muslimanë të tjerë që ata të ndiqnin ata njerëz që ishin bashkë me Ghazulin. Ndër këta 10 veta ishte Hazrat Abu Dajana dhe Hazrat Sahal bin Hunayf gjithashtu. Nuk kishte ditë që ata të jetonin qetë. Gjithnjë kishte frikë nga sulmi i armikut dhe siç ju thash, kështu duhet të silleshin edhe muslimanët me një armik të tillë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pas triumfit të Khayberit u nis drejt luginës Qura dhe kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam mbriti pra zbarkoi në luginën Qura, atëherë fiset hebre i pritën muslimanët me shigjetat dhe një shërbëtor i profetit sallallahu alaihi wasallam që quhej Medem u qellua me një shigjet të hebrejve dhe ai me njëherë ndroi jetë. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i rreshtoi sahabët
dhe pra Hazrat Saad bin Abadas I dha flamurin kryesor të muslimanëve dhe flamurit e tjerë u dha Hazrat Khabab bin Munzirit dhe Sahal bin Hunayfit dhe Hazrat Abad bin Bashirit radhiyallahu anhum. Pas kësaj betejë këto toka ranë në duart të muslimanëve dhe muslimanët fituan plaçka të shumta. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam 4 ditë qëndroi në ato toka dhe plaçkat u shpërndau sahabëve, por tokat dhe kopshtet I la në dorë të hebrejve. Pra por megjithatë vendosi një kujdestar nga ana e tij për ta. Pra kjo ishte e mirësjellja e profetit sallallahu alaihi wasallam ndaj armikut I cili luftonte për jetë vdekje, pra I cili luftonte për t'i vrarë muslimanët. Sot më falni në atë kohë kur bëhej një luftë e tillë, fituesi kishte plotësisht të drejtë t'i merrte edhe tokat dhe gjithçka që zotronte, por profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e bëri kështu. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi tregon që kur Shami, pra Siria e sotme, ra në duart të muslimanëve dhe aty ishte popullsia e krishterë dhe që ranë në duart të muslimanëve, atëherë një sahabi profetit sallallahu alaihi wasallam ishte pikërisht Sahal bin Hunayf dhe Qais bin Saad Qadsia. Pra Qais bin Saad ishin në Qadsia dhe po qëndronin ndiku bashkë me muslimanë të tjerë, ndërkohë kaloi gjenazja e një të krishteri. Atëherë ata u quan në këmbë për ta ndëruar gjenazen. Muslimani që ishte aty një musliman tjetër që ishte pranë, por që nuk I kishte bashkëtuar me profetin sallallahu alaihi wasallam, u çudit dhe e pyeti se pse jeni ngritur, a nuk dini se ai është I krishter? Ata thanë se po e dim, por kështu vepronte edhe profeti sallallahu alaihi wasallam. Sa herë që kalonte gjenazja, qoftë një njeriu që nuk ishte musliman, ai qohe dhe thoshte a nuk ishte edhe ai njeri. Pra këto ishin sjelljet e profetit sallallahu alaihi wasallam për të vendosur vlerat njerëzore. Dhe pikërisht modelin e tij sahabët e ndoqën. Abu Waili tregon që kur ne ishim në vendin e quajtur Safein, Hazrat Sahal bin Hunayf u qua dhe u tha njerëzve: o njerëz, fajsojni veten, sepse ne kemi qenë në ngjarjen e Hudejbias dhe kur shikonim që do të përballeshim me armikun edhe patjetër do të luftonim. Në atë kohë Hazrat Umar ibn al-Khattab erdhi tek I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe e pyeti: o I dërguari I Allahut, a nuk kemi të vërtetë? Po, tha profeti. Po, a mohuesit a nuk janë në një gjë të pavërtetë? Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: po. Edhe Hazrat Umari pyeti: a të rënët tanë a nuk janë në xhenet dhe të rënët e tyre a nuk janë në xhenem? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha, përsëri tha po. Atëherë pse të marrim këtë poshtrim që të bëjmë marrëveshje paqeje me këta? Dhe pse nuk duhet të luftojmë derisa të vendosë Allahu mes nesh dhe mes armiqve tan? Atëherë I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam I tha: o biri I Khatabit, unë jam I dërguari I Zotit dhe Zoti kur nuk do të më poshtrojë mua. Hazrat Umeri shkoi tek Abu Bekri dhe I tha të njëjtat gjërat. Abu Bekri I përgjigj që ai është I dërguari I Zotit dhe Zoti kur nuk do ta poshtrojë atë. Më pas thuhet në Buhari që zbriti surja Fath dhe I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, pra surja fitore, dhe I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ja lexoi Omerit nga fillimi deri në fund suren. Atëherë Omeri pyeste: o I dërguari Allahut, a kjo është fitore? Profeti thoshte: po, kjo është fitore. Duke e sqaruar këtë hadith, Hazrat Sa Waliullah Shah Sahib thotë që në Safein është një vend mes Irakut dhe Siris, ku janë ndeshur Hazrat Aliu dhe Hazrat Muavia, dhe kur ushtria e Muavias e ndjeu që do të humte, ata ngritën Kuranet dhe thanë që ne do të gjykojmë në bazë të Kuranit. Atëherë Hazrat Aliu radhiyallahu anhu porositi për armpushim dhe bashkë luftëtarët e Hazrat Aliut u ndezën dhe thanë që
kjo është poshtrim, nuk duhet ta pranojmë marrëveshje në këtë situatë. Atëherë Hazrat Sahal bin Hunayf u tha këtyre muslimanëve, duke u referuar pikërisht marrëveshjes së Hudejbias, se si disa muslimanë, madje vetë edhe Hazrat Omeri kishte keq kuptuar dhe një marrëveshje të tillë paqe e quante humbje, por pikërisht Zoti i Madhërisëm këtë marrëveshje e ktheu në fitore. Dhe kështu që ai tha që Zoti i Madhërisëm nuk do ta poshtrojë fen e tij dhe kur vjen një marrëveshje paqe, ne duhet ta zbatojmë atë, ne duhet ta zgjedhim atë. Pavarësisht se këtu nuk dolen ato rezultate sepse bën një pabesi pala tjetër, bëri një pabesi, por marrëveshja që bëhet në emër të Zotit, një marrëveshje paqe, atëherë besimtarit nuk i ka hije që ta mos e pranojë atë, por nuk duhet të mashtrohet për herë të dytë. Hazrat pra Sahal bin Hunayfi tha që edhe këtë herë duhet të bëjmë marrëveshje siç kemi bërë ne bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam kundrejt mohuesve në Hudejbia. Hazrat Sahal bin Hunayf tregon që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam një herë më tha mua, ti do të shkosh si përfaqësuesi im në Mekë, thuaju selam atyre dhe thuaju që i dërguari Allahut ju jep 3 porosi. Së pari, mos u betoni për etrit tuaj, pra është mëkat, dhe kur të uleni për të kryer nevojën, mos u ulni me kokën nga qabja e as me shpinën nga ajo. Dhe së treti, mos se pastroni veten pas nevojave fiziologjike me kock ose me bajg, sepse këto janë gjëra shumë të dëmshme dhe kanë bakterie dhe mund të infektohen njerëzit. Në këtë kohë kemi letrat e tualetit, ujë që përdorim, por në atë kohë njerëzit përdornin pikërisht këto gjëra që sapo u përmendëm. Siç ju thash edhe më përpara në lidhje me Hazrat Aliun, i cili kur u kthye nga betejë e Uhudit kishte shpatën të shtrembruar për shkak të goditjeve të shumta, dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e kishte përgëzuar Hazrat Aliun dhe kishte përgëzuar gjithashtu Hazrat Sahal bin Hunayfin dhe Hazrat Asim bin Thabitin. Kur Hazrat Aliu radhiyallahu anhu u bë kalif dhe njerëzit i bën bejt në dorë të tij, atëherë Hazrat Sahal bin Hunayf gjithashtu e pranoi atë si kalif dhe bëri bejt në dorën e tij. Hazrat Aliu radhiyallahu anhu kur u nis për në Basra, ai caktoi përfaqësues të tij në pikërisht Sahal bin Hunayfin. Ai pra Sahali shoqëroi Hazrat Aliun në betejën e Safenit dhe Hazrat Aliu caktoi Sahalin guvernator të Persisë, por persët e përzun atë dhe jo sepse Hazrat Sahali ishte një njeri i keq, por nganjëherë nuk përputhen natyrat dhe Hazrat Aliu pranoi kërkesën e tyre dhe e zëvendësoi atë me Ziyadin dhe Ziyadi pastaj e menaxhoi situatën dhe persët filluan të paguanin dhe taksën. Hazrat Sahal bin Hunayfi ndroi jetë pas kthimit, pra pasi kthehe nga betejë e Safenit në vendin Kufa në vitin 38 pas hijretit. Gjenazën e tij e udhëheqi Hazrat Aliu radhiyallahu anhu. Në këtë namazin e gjenazës Hazrat Aliu radhiyallahu anhu tha 6 herë Allahu Akbar, pra 6 takbir. Ndryshe nga gjenazet e zakonshme, atëherë njerëzit u çuditën, atëherë ai i tha njerëzve që Hazrat Sahali ishte sahabi Bedriu, pra sahabi që mori pjesë në betejën e Bedrit dhe prandaj u than më shumë tekbiret. Dhe kur gjenazja
po kalonte dhe mbriti në vendin e quajtur Xhebana, erdhi Hazrat Qarza bin Ka'b bashkë me shokët e tij, i cili tha se unë nuk e kam arritur xhenazen, a më jepni leje që edhe unë ta fal xhenazen. Atëherë Hazrat Aliu radhiyallahu anhu e lejoi dhe u fal për herë të dytë xhenazja e tij dhe imami ka qenë Hazrat Qarza. Sahabi i tretë që do të përmend sot është Hazrat Jabbar bin Sakhr. Ai ishte i biri i Sakhr bin Umayyas. Hazrat Jabbari ishte bashkë me 70 ensar që morën pjesë në bejtin, pra në beslidhjen e dytë të Uqbas. Profeti sallallahu alaihi wasallam i beslidhje me të dhe me Miqdad bin Amrin. Në gjatë kohës së betejës së Bedrit ai ishte 32 vjeç dhe ai ishte një bujk shumë i mirë, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam i dërgonte në Khaybar që të bënte llogari të mbjelljes dhe të vjeljes të hurmave. Ai ndroi jetë në moshën 62 vjeçare në vitin 30 pas hijretit. Hazrat Jabbari ka qenë i pranishëm të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai thotë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam më tha mua ndërkohë që ne po shkonim drejt Mekës, na tha neve se kush prej jush të mbri në vendin asaja dhe të na rregulloj pusin dhe të na bëj ujin të aksesueshëm. Hazrat Uwesi thotë që ky është vendi ku do të qëndronte profeti sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Jabbari thotë se unë u çova dhe i thash, o i dërguari i Allahut, unë do ta bëj këtë shërbim. Ai tha, po, shko dhe mbritu asaja dhe rregulloje pusin që gjende aty. Shkova dhe rregullova dhe më pas mua më zuri gjumi nga lodhja dhe askush nuk më ngriti nga gjumi përveç atij të cilit po i vraponte deveja dhe ai mezi po e ndalonte deven që deveja të mos shkonte te pusi. Ndërkohë ai njeri erdhi dhe e pash që ai ishte pikrisht i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai më tha, Jabbar, i thash, po, u i dërguar, pra i dërguari i Allahut e uli deven, e vendosi atje dhe i tha Jabbarit, hajde me enën e ujit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mori abdes në mënyrë shumë të mirë, edhe unë mora abdes bashkë me të, me ujin e tij pusi, u qua për namaz, edhe unë qëndrova për namazin nafil dhe qëndrova në krah të majt. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam më pa mua dhe pra kur më pa që isha në krah të majt, më solli në krahun e tij të djathtë. Pra i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe në këto momente kujdese për edukimin e sahabëve të tij, sepse kur dy njerëz falin namaz, ata duhet të qëndrojnë në një rresht dhe imam pra namazgjiu bashkë me imamin duhet të qëndrojë në krah të djathtë të imamit. Ndërkohë më pas erdhën edhe të tjerët edhe u rreshtuan bashkë me ne. Në betejën e Bedrit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri këtë dua: Allahumma akfini Naufal ibn Khuwailid. Do të thënë, o Allah, bëhu i mjaftueshëm për mua kundër Naufal bin Khuwailid, që ishte një kreu i Kureshve. Hazrat Jabbar bin Sakhr thot që ai e kishte zën këtë kryetar të Mekës dhe Hazrat Aliu erdhi dhe e vrau. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në një takim në atë kohë pyeti, a di në njëri për Naufal bin Khuwailid? Hazrat Aliu tha se po, unë e vrava atë. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, alhamdulillah, lavdia është e Allahut që ma pranoi lutjen. Pra ishte një armik i përbetuar dhe i fortë dhe për këtë profeti sallallahu alaihi wasallam ishte lutur Zotit që të bëhej mjaftueshëm për të. Në një rrëfim thuhet që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur mërgoi në Medinë, çdo njeri donte që ai të qëndronte në shtëpinë e tij. Pra banorët e Medinës donin. Përmenden shumë ngjarje në lidhje me këtë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam
u tha që aty ku do të ndaloj deveja ime, aty do të qëndroj unë. Atëherë kur profeti sallallahu alaihi wasallam u tha, pra njerëzit kapnin frerin e deves, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam u thoshte se lereni, ajo është urdhëruar të ulet atje ku do Zoti i Madhërisëm. Kështu që deveja vazhdonte ule, përsëri qohe dhe vjonte të ecte dhe derisa mbriti në atje ku sot është xhamia e profetit. Dhe deveja përsëri u qua dhe shkoi deri diku, përsëri u kthye dhe ul aty ku ishte ulur më parë. Profetit sallallahu alaihi wasallam i erdhi ndjenja domethënë i erdhi shpallje dhe atëherë kur ul për herë të dytë deveja, Hazrat Jabbar bin Sakhr u përpoq që ta çonte edhe një herë devemi, por deveja nuk u qua. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam zbriti dhe tha, inshallah ne këtu do të qëndrojmë, dhe lexoi ajetin që ishte shpallur, wa qur rabbi anzilni mubarakan wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Pra, o Zoti im, më bëj të zbarkohem i bekuar, edhe ti je zbarkuesi më i mirë. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam pyeti, kush e ka shtëpinë më afër nga këtu? Hazrat Abu Ayyub Ansari tha, unë kam i dërguari i Allahut, ja ku është dera ime. Hazrat Abu Ayyubi rregulloi samarin e deves, dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha Abu Ayyubit, bëni përgatitje për qëndrimin tim, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam më pas qëndroi në shtëpinë e tij. Shath bin Qais ka qenë një i moshuar dhe mohues i ashpër dhe njeri i përbetuar kundër muslimanëve. Ishte një armik i rrept kundër muslimanëve, dhe ai kaloi pranë një mbledhje të muslimanëve ku muslimanët po kuvendonin, dhe kur ai pa që muslimanët po bashkëtonin me një dashuri kaq të madhe, me një paqe kaq të fortë dhe vllazëri kaq të fuqishme, ata muslimanë të cilët më përpara po luftonin me njëri tjetrin për të vrarë njëri tjetrin. Pra, për shkak të islamit ata u vllazëruan, u dashuruan, u bën bashkë me njëri tjetrin. Dhe kjo i shtoi shumë në urrëtie dhe në zemrim. Se si islami u aktheu gjendjen, Shath bin Qaisi aty tha që derisa krerët e fisit Banu Qila janë bashk, ne nuk do të rrim qetë. Si mundet që këta që kanë qenë armik të njëri tjetrit të dy fise sot të jetojnë me vllazëri me emrin e islamit? Atëherë ata dërguan, pra ai dhe bashkëmendimtarët e tij dërguan një hebre i cili ul pranë muslimanëve dhe filloi të ngërmonte, të nxiste dhe recitoi ato vargjet, ato fise recitonin kundër njëri tjetrit në kohën e ignorancës. Atëherë këta musliman u nxitën dhe njëri prej tyre plotësoi vargjet e tjera, pra të cilat ata këndonin në kohën kur luftonin me njëri tjetrin. Muslimanët të dyja palëve, të dyja fiseve u nxitën. Të gjithë filluan të, pra ishte një moment kur ata po bisedonin me dashuri dhe me paqe, dhe erdhi një moment që filluan të flisnin në të njëjtin kuvend, filluan të flisnin për krenarin e secilit, derisa Hazrat Aus bin Qazi dhe Hazrat Jabbar bin Sakhr u ngritën dhe u ndeshën me njëri tjetrin dhe thanë, nëse doni që tani vendosim kohën dhe vendin ku do të luftojmë. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu dikush e njoftoi më një herë të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam
Edhe ai më njëherë erdhi te këta dy fise, pra Aus dhe Khazraj. Bashkë me të ishin edhe muhaxhirinët. Atëherë i dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam u tha: "O grupi i muslimanëve, keni takvan e Allahut, keni takvan e Allahut. A do të ktheheni përsëri në kohën e ignorancës, në momentin kur ende jam në mes jush, edhe pse Zoti i Madhërisëm ju ka sjell udhëzim dhe ju ka larguar ignorancën dhe ju ka bërë bashk, ju ka dhënë dashuri. A dëshironi të ktheheni edhe një herë në ignorancë si më parë?" Sahabët e kuptuan më njëherë që kjo ka qenë një intrigë e djallit dhe kurth e armikut. Ata lëshuan armët e tyre dhe filluan të qanin, dhe shumë nga muslimanët ata përqafuan njëri tjetrin. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i porositi për bindjen, për nënshtrimin, dhe Allahu i Madhërisëm në këtë mënyrë shuajti zjarin që kishte ndezur armiku i tyre Shas bin Qaisi. Atëherë zbritën edhe këto ajete: "Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha 'iwaja wa antum shuhada wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun." Pra, kjo ajet që u drejtohet hebrejve, thot: "Thuaju, o i tharët e librit, pse e pengoni nga rruga e Allahut atë që besoi? Dëshironi shtremësi në këtë rrugë? Ndonë se vetë jeni dëshmitar? Allahu nuk është i pavojmendshëm ndaj asaj që bëni." Pra, dhe Hazret Aus bin Qaisi dhe Hazret Jabbar bin Sakhr, që ishin gati të luftojnë me njëri tjetrin, duke rënë në kurthin e Shathit, e kuptuan dhe u pajtuan. Duke u drejtuar atyre, Allahu i Madhërisëm u tregon rreth armiqve, rreth hebrejve, rreth njerëzve që i nxitën, duke thënë: "Ya ayyuhalladhina amanu in tutiu fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna antum wa antum tutla alaykum ayati Allahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim." O ju që besuat, nëse do të ndiqni në një grup prej atyre që u është dhënë libri, ata do t'ju kthejnë në mohues, edhe pse keni pranuar besimin. E si mund të mohoni kurse juve ju lexohen ajetet e Allahut dhe keni të dërguarin e tij në mes jush? Ai që e kap fuqimisht Allahun, sigurisht që është i udhëzuar në rrugë të drejtë. Pra, përfundon ajeti i Kuranit. Kështu që sahabët në një moment ranë në kurthin e djallit, por kur profeti sallallahu alaihi wasallam u tërhoqi vëretjen dhe vëmendjen, ata me njëherë e kuptuan edhe u penduan, dhe me njëherë morën nismën për të vendosur paqe, për të krijuar dashuri, për të vendosur vëllazëri. Këto janë pra modelet e sahabëve, këta janë shembujt e tyre. Sot njerëzit që grinen me njëri tjetrin për gjëra nga më të vogla, për ta këto janë modele. Nëse këta sahabë që ishin të etur për gjakun e njëri tjetrit u bën vëllezër, sot njerëzit që thojnë të njëjtën credo, pra shahadet, që janë brenda një xhamati të vetëm, pse të rinë larg me njëri tjetrin për shkak të egove të tyre? Ka grindje që më vinë çështjet të rinjt e tyre më shkruajnë që ne duam të bashkohemi, disa fise pra, por të vjetrit tan nuk në lejojnë, sepse në thonë që nuk mund të pajtohem me filanin. Pra, njerëzit e tillë duhet ta marrin mësim nga shembulli i sahabëve. Allahu i Madhërisëm ka dhënë mësimin e vëllazërisë, të dashurisë dhe të bashkimit. Ne na bëri një popull të bashkuar dhe ne duhet të jemi të tillë. Dhe nuk duhet të kthehemi në egon ton. Allahu u dhënë të mend të gjithëve. Një rrëfim tjetër që vjen
Hazrat Omer radiallahu anhu kur I dëboi hebrejt nga Khajberi, atëherë vetë shkoi bashkë me ansar dhe muhaxhirinët, ndërta ishte edhe Jabbar bin Sakhr dhe Yazid bin Thabit. Këta të dy të fundit caktoi për llogaritur mbjelljen dhe vjeljen e hurmave në Khayber, dhe pikërisht këta pastaj ndanin pjesën për të dyja palët siç ishte caktuar. Këta janë pra ishin disa sahabë që kam përmendur, Allahu u ngrit nivelet në xhenet. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.